Ieta, poezii găsăit pe luli. Është e vështirë të mbijetosh dallgëve. Jeta është një oqean që dallgëzon shkum. E ne jemi një varg shumë e vogël që qëllohemi e goditemi shumë, shumë. Oh, kjo jetë, sa shumë na mundoka. O vëllezër e motra, ndih, i varfër i njeri, sa shumë duroka. Në mes të këtë oqeani, për ndihmë më thirë. E kapiteni mirë varkën e mban fort, timonin e lëviz në përshtatje me erratë. Por marinarët të kenë mund në kokë, të mos keqë përdorin krahët dhe velët. Se ndryshe, varka lëkunde dhe anohet, ujet e kri për të rbuar e rahin, e në brendësi të varkës, papandehur kalohet, e nuk ka perëndi që lartë të mbahin.